Prestigjiozja Financial Times shkruan sërish për Shqipërinë. Kësaj radhe në artikull zgjedh të bëjë një parakalim historik që nga Ilirët deri te regjimi komunist, si për të nxjerrë në pa të gjitha periudhat nëpër të cilën ka kaluar ky vend. Edhe qytetet kryesore dhe rrëfimin e natyrës zgjedh ta bëjnë nëpërmjet fakteve historike dhe si ndikoi çdo ndryshim politik në Shqipëri. Ndalet në Gjirokastër qytetin ku lindi gjiniu i letrave Ismail Kadare, por edhe diktatori më i egër Enver Hoxha. Çatitë e shtëpive të qytetit të Gurt padyshim kanë impresionuar çdo vizitor, po aq shumë edhe kalaja e bukur e Gjirokastrës. Pak më lart rrin një tjetër qytet i bukur historik që nuk i ngjan askujt tjetër. Është Berati, historia e të cilit shtrihet 2400 vjet më parë, madje edhe për te Ilirëve. Shtëpitë e bardha që shtrihen rreth kodrave janë patjetër një zgjedhje e gjithkuq që do të preki një qytet historik ndryshe. Nuk mbetet jashtë Tirana që në artikullin e Financial Times vlerësohet si një qytet simpatik. Me kafenet dhe muzet e bukura arkeologjik, kur qyteti duhet të jetë një zgjedhje për cilin do që vendos të pushojë në Shqipëri. Shqipëria pritet të shënojë tjetër rekord turistësh për këtë vit, duke u kthyer në një magnet dhe destinacion të rëndësishëm në Ballkan.